I zgjedhur si qyteti evropian i sportit, Vlora Bregdetare do të mbushet më 1 qershor nga Mira Fëmijë, pjesë e maratonës nga Sheshi i Flamurit deri në zonën e Lungomares. 1 qershor të jetë një gjë unike për qytetin tonë, që është parada e 10.000 fëmijëve nga ekipet sportive nga të gjithë Shqipëria, me kostume popullore, me tabelat e shkruetura të qytetit të vet, që marshojnë që nga Sheshi i Flamurit deri te Sheshi i Madh në Lungomare. Do ketë për para saj majorite, janë këto vajzat që kërcejnë me Shkopin dhe banda e qytetit. Klevis Kaso, nën kryetari bashkisë Vlorës, fletë për aktivitetet e shumta që ky qytet organizon këtë vit. Kemi bërë për herë të parë në qytetin tonë festival sportiv që kulmua me çelin e sezonit turistik. Kemi bërë monta mbaj kanina në një nga destinacionet më të bukura të qytetit, maratonën Vlora Run të certifikuar tashmë nga Federata Atletikës Botërore. Do të kemi një beach volley ndërkombëtar me çifte italiane që do marrin pjesë në Olimpiadën Botërore në Paris. Mjekët italian bin kampionatin e 22 të futbollit dhe nuk e zhvillojnë më në Itali, por vinë dhe e bin në Vlorë duke i dhënë një qasje turistike tjetër qytetit tonë. Bashkëngjitur sezonit veror, aktivitetet sportive shihen si mundësi e shtuar për argëtimin e turistëve.